Kosovës, kemi njësër kështu takimin e përbashkët, me kolegun Klevin Muka jemi në studio, përshëndetje Klevi. Përshëndetje Ola, përshëndetje ndërruar të leqikues, pare edicionit informativ do të kemi një komunikim të drejt për drejt të Jurida Tabaku, do e ndjekim nga kryesia e kuvendit pas konferences. Qa e pengon të majorancën që shatë heret i votonte? Qa e pengon të majorancën që javën e kaluar të mos kalonte një ligjë për sëri? I sponsorizuar. Po vetëm duke qenë pjesë ndoshta Zonja Tabaku nuk do ta lejoni majorancën që të bëj vetëm një projekt rezolut në letër apo jo. Nëse ju e bojkotoni dhe nuk jeni pjesë e komisionit apo edhe të votoni projekt rezolutën, atëherë edhe mekanizmi i kontrollit që ju thoni ndoshta do të bjerë. Ne akoma jemi duke diskutuar për projekt rezolutën, ndërkohë që për sa i përket komisionit ne nuk kemi një qartësi akoma. Nuk kemi akoma një qartësi se çfarë roli do ketë komisioni, çfarë funksionesh do të kryej komisioni, çfarë përgjegjësish do të marrë, sepse unë përmenda që një pjesë e madhe e përgjegjësive i takojnë Këshillit Kombëtar të Integrimit. Cilat janë ato përgjegjësi, për të qenë më konkret, që mbi vendosen sipas jush, ndërsa sipas Partisë Socialiste, citoi zotin Çuçi në konferencën e kryetarëve, nuk ka një mbivendosje kompetencash, as me Këshillin që u drejtoni, por as me ndonjë komision tjetër parlamentar. Parlamenti votoi vitin e kaluar ligjin për rolin e parlamentit në procesin e integrimit. Dhe unë si kryetare e Këshillit Kombëtar të Integrimit propozova që ky ligj të sillte më shumë përgjegjësi për parlamentin. Dhe Këshilli Kombëtar i Integrimit në ligjin e ri, po njëkohësisht dhe në përgjegjësit që ai ka pasur historikisht, është krijuar si një organ për të bërë reforma për procesin e integrimit që kërkojnë bashkëdakordësi. Reforma që kalojnë përtej një pale politike. Këshilli Kombëtar i Integrimit bën monitorimin e zbatimit të detyrimeve të procesit integrimit, që është një pjesë e rezolutës. Këshilli Kombëtar i Integrimit mbikëqyr institucionet për sa i përket së punës së tyre në procesin e integrimit, që është një pjesë e rezolutës. Pra janë njësër elementësh të cilët lidhen me punën e Këshillit Kombëtar të Integrimit. Dhe ajo që është më e rëndësishme dhe që unë theksova edhe në konferencën e kryetarëve lidhet edhe me institucionet e drejtësisë. Në rezolutën e Partisë Socialiste thuhet që reforma e drejtësisë është e pakthyeshme dhe ne do ruajmë kolonat kryesore. Kush garanton që do të kemi një proces që nuk e zhbën reformën drejtësi? Kush garanton që ky komision i posaçëm nuk do kthehet në një tabelë qitje ndaj këtyre institucioneve, kontrollit të lartë të shtetit, njësor institucionesh tjera të pavarura? Opozita është opozitë, është votuar për të qenë e tillë dhe nuk e bën dot majoranca rolin e opozitës. Unë e kuptoj që këto duan të bëjnë çdo gjë. Këto duan edhe të bëjnë reforma edhe të mbikëqyrin veten. Këto duan edhe të votojnë ligje edhe të kontrollojnë veten, po nuk e realizojnë dot. Ne edhe paku një qartësi, se voton opozita për rezolutën ditën e fundit? Ne sot abstenuam për rezolutën, nuk e votuam atë, sepse unë mendoj që është e nevojshme që në procesin e integrimit ne patjetër ta vendosim luftën e korrupsionit si objektiv primar dhe unë besoj që grupi parlamentar do të diskutojë në mbledhjen e radhës për votën e ditës së hënë. Këto janë disa shqetësime që unë ngrita edhe në mungesë të një debati me kundërshtarët për sa i përket kësaj iniciative, po njëkohësisht edhe të faktit që sot kemi nevojë që secili prej nesh të tejkalojë mbi veten e tij dhe mbi këtë pushtetin e gjithë pushtetshëm. I ka pasur majoranca të gjitha gjërat në dorë. I ka pasur dhe ka krijuar këtë kulturë. E ka pasur edhe parlamentin. Sot parlamenti në të gjitha raportet vlerësohet si institucioni më i pabesueshëm, si institucioni që nuk kryen proces, që nuk konsulton ligje. Pse do ta bëka nesër parlamenti? Pse kaluan javën e kaluar një ligj që mbronte interesa klienteliste, oligarkike, interesa të qarta, të cilat ishin në mbrojtje të pakicës dhe do u kujto ka sot do ndryshoj qëndrim. Kjo kërkon vullnet politik. Vullnet politik që ka qenë i munguar deri sot nga majoranca. Shumë faleminderit.